Leximet e krijuara nga qeveria shqiptare për vendjen në zbatim të projektit për shndrimin e portit të Durrësit në turistik kanë nisur të gjejnë zbatim në praktik. Punësimi i shtetasve të huaj është tashmë një fakt. Në rrjetet sociale, përveç mendimeve, opinioneve, analizave mbi këtë projekt, i cili mund ta dëmtojë qytetin, gjen edhe njoftime që tregojnë se mbështetja e qeverisë shqiptare për kompaninë e marrë po merr formë. Kështu, nga dhoma kombëtare ndërmjetëve, mësohet se në vendin tonë, në kuadër të këtij projekti, do të sillen 12.000 punëtorë, të cilët do të punojnë për ndërtimin e godinave, hoteleve, rrugëve. Në bazë të këtij lajmi, të dhënë nga një përfaqësuese e dhomës kombëtare të ndërmjetësve, është lidhur në Venecia të Italisë një kontratë me dy shoqëri rekrutimesh ndërkombëtare dhe nën kontraktorët e tyre për të sjell 12.000 punëtorë të huaj dhe shqiptar në Shqipëri. Midis shumë drithiesh, pyetja e parë është: si mund të sjellin shoqërinë ndërkombëtare të rekrutimeve në Shqipëri punëtor shqiptar, kur vetë Agjencia Shtetërore e Punësimit përfshirë edhe Durrësin, i kërkojnë po nuk i gjejnë dot, çka dashur pa dashur, nuk kupton se 12.000 punëtorë do të jenë të huaj dhe jo shqiptar. Për të vënë në zbatim projektin prej 2 miliardë eurosh që do ta shndrojë portin e Durrësit në Marinë. Sigurisht, sqarimet e mëtejshme i takojnë specialistëve të fushës për të fshirë hamendësimet se kjo është një tjetër shtys për largimin e shqiptarëve nga vendi.